Përshëndetje fëmijë. Keni menduar ndonjëherë për ciklin jetësor të fluturës? Së pari, flutura gjen një vend të përshtatshëm për të lëshuar vezët. Pastaj, nga veza formohet një larvë e re. Larva ushqehet me gjethe. Kur ajo ngopet dhe rritet, formon një shtresë që quhet pupa. Pas afro 15 ditësh, larva e shëndruar në flutur del nga pupa. Dhe ky cikël përsëritet vazhdimisht.